Dafina Zeqiri me probleme shëndetësore anullon koncertin e saj. Dafina Zeqiri ka patur një verë të mbushur plot me koncerte, gjë e cila ka sjellë dhe problemet të saj shëndetësore. Për shkak ajo është detyruar të anulloj koncertin e saj të radhës i cili ishte në pej dhe për këtë u ka kërkuar falje publikisht të gjithë fansave të saj. Menaxheri i artistes ndau lajmin se për arsye shëndetësore Dafina nuk mundi të performojë mbrëmë në pej. Kërkojmë falje për mungesën në pej sonte për shkak të problemeve shëndetësore, ju premtoj që shumë shpejt do t'ju sjell një super show për ju. Ju dua, Dafina, ka thënë menaxheri i saj Pëllumbi.